Ekstra përshëndes Senat Sahitin edhe dëshmonët e tina special, ku shakoj noti. Ekstra për profin e YouTube-es Senat Sahitin, Bekim të Lamishe përshëndet nga zemna. Of, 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 ja mana, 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 oh, dhe më një shukë e dhe, non me ju vlasnije, ah, ju vlasnije, o që me po sëra të paca, që po kënu në për tyje, o që po kënu i zemer, vetë për i Marokit, o për i Marokit, o i njëri do të të djekje, a do të koli, ku kënë të lamishje, o vetë të djekë dushmonin,